Pallati i Kulturës Sadi Halili është një institucion që përcjell traditë, përkushtim dhe dashuri për artin dhe kulturën. Gjallërimi i jetës artistike në Librazh është gjithnjë më i dukshëm fal aktiviteteve dhe projekteve kulturore që zhvillohen në këtë institucion. Nga ekspozitat dhe koncertet e fuqizimi i ansamblit dhe ambicet për shfaqje teatrore, ky institucion po jep qytetit më shumë hapësira për kulturë dhe krijimtari. Drejtuesja e institucionit, Bardha Alimeta, tregon se aktivitetet nuk kanë munguar dhe se synimi mbetet pasurimi i jetës kulturore të qytetit dhe afrimi të rinjve me artin. Para pak ditësh në datën 5 prill ishte ekspozita e piktorëve të Librazhit, ekspozita artit pamor me të gjithë piktorët, një ekspozitë që do të them ishte nga më të mirat që ishte arritur ndonjëherë dhe jam shumë e lumtur që u finalizua me sukses dhe do të kenë fatin të kenë një katalog të përbashkët që ndodh për herë të parë, katalogu i piktorëve të Librazhit, dhe kjo na dëshmon që Librazhi ka shumë artistë, ka në fusha të ndryshme si poezi, letërsi dhe pikturë. Ndërkohë jemi duke punuar fort me ansamblin për aktivitetet që kemi me çeljen e sezonit turistik, ku do të jetë një koncert me këngë dhe valle nga ansambli Sadi Halili, një ansambël i cili ka 3 vite që është ndërtuar me një punë të jashtëzakonshme të koreografit Vladimir Dura, por dhe bashkëpunimit me shkollat prindrit, të cilët jemi bërë bashkë për të ruajtur traditën dhe trashëgimimin ton të pasur të folklorit. Kemi biseduar me disa mësues letërsie që janë përgjigjur kësaj thirrje për të punuar dramatizimet në shkollë dhe më pas do t'i kemi në pjesë të Pallatit Kulturës për të përzgjedhur elementet të cilët do të formojmë këtë teatr që do të mbesë dhe mendoj që do t'i arrijmë. Unë kam besim që nëse do të vazhdojmë të mbështetemi, siç jemi mbështetur nga Bashkia Librazh dhe vetë kryetari Marin Glendisha, i cili e ka lënë hapësirën e duhur ne si drejtues të kulturës, pra këtë kulturë që na kanë lënë të parët, unë mendoj që ne na del për detyrë të vazhdojmë të bëjmë gjëra të mira.